Si ta kurojmë problemin e dobësisë që kemi pas muajit Ramazanit për të bërë vepra të mira? E para, të kemi vendosmëri për të bërë vepra të mira. Dhe gjatë Ramazanit ne duhet që të kemi kultivuar vendosmërinë për vepra të mira, durimin në bërjen e veprave të mira. Nëse njeriu ka vendosmëri dhe nëse ka durim, atëherë do të vazhdojë me veprat e mira. Kështu që na nevojitet të kultivojmë vendosmërinë dhe durimin. E dyta, t'i lutemi Allahut të lartësuar që na e lehtësojë dhe na mundsojë të bëjmë vepra të mira në vazhdimsi. Profeti ka këshilluar Muadhin radhiyallahu anhu që të bënte lutjen Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. O Allah, më ndihmo që të përmend ty, të të falenderoj ty dhe ta kryej në mënyrë të përsosur adhurimin për ty. Dhe t'i lutemi Allahut për qëndrueshmërinë në fe, ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. O ti rrotulluesi zemrave, forcoje zemrën time në fen tënde. E treta, të shoqërohemi me njerëz të mirë, se ka njerëz që shërbejnë si çelës për rrugën e hajrit dhe si kyç për rrugën e sherrit. Shoqëri me njerëz të mirë që vazhdojnë me vepra të mira, rregullisht i kryejnë farzat, që ruhen rregullisht nga gjunahet, shkojnë rregullisht në xhami, falin 5 kohë në xhami. Nëse shoqërohesh me këta njerëz të mirë, këta të kujtojnë të mirë, këta të nxisin për mirë. Me këta do shkosh në xhami dhe bësh vepra të mira. Që shoqërimi me njerëz të mirë është një faktor. Prandaj ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, la tusahib illa mu'minan, mos e shoqëro vetëm me një njeri besimtar. Dhe pjesëmarrja në mezhliset e dijes. Se kemi nevojë të rrisim imanin dhe në mezhliset e dijes ku mësojmë Kur'an, mësojmë hadithet, jihemi me jetën e profetit. Ne marrim këshilla, ne na rritet imani, ne motivohemi të bëjmë vepra të mira. Ndërsa nëse ne nuk marrim pjesë me mezhliset e dijes, atëherë mund të dobësohet imani dhe mundet pastaj njeriu të bëhet i plagët për të bërë vepra të mira në vazhdimsi.